Autor të ndryshëm në shenjë revolte dhe në mënyra të ndryshme kanë shprehur keqardhje për zhvillimin kulturor në vend. Dhe po a pasoj thënjen, shqiptarët e Maqedonisë janë i vetmi popull në Ballkan që jetojnë kulturalisht të robëruar. Megjithatë, sa është e zhvilluar kultura në Maqedoni? Sa është i vlerësuar arti dhe njëkohësisht sa ka hapësirë për artistët në Maqedoni? Cila është perspektiva e të rinjve të cilët studiojnë në fakultetet të arteve në Maqedoni? Me cilat vështirësi përballen ata dhe sa kanë hapësirë për një art të pacenzuruar, të pa masakruar nga faktorë si ekonomia, politika, mentaliteti e kështu me radhë? Otrinore, këtë emision do të sjell realisht diskutim mbi artin me dy të ftuar, Vlora Demirin, studente e historisë së artit në Mimar University dhe Endrita Kurelku, studente në Fakultetin e Arteve në Tetov, Dega Piktur. Na ndihni. Od rinore, e shtun ora 20:30. Na ndihni.